dera të mëdha dhe të çmuara. Ai është një talent që i ka mritur tashmë majat e tij dhe ka prekur gjithë zemrat e shqiptarëve ku do ku ata janë. Ndaj u ndëftoi me shumë kënaqësi të paralysh përsëri. Doja që të lexoja disa vargje që ka shkruar Ramazan Qepra. Ti e sofra që na thret, ti e zani që na fton, ti e këngës shuret, ta Shqipnia të nëron. Të modë jarë dhe të bukërin za, se largove në rejtë për e qëllit, thot bërbyri nuk noj ma, ja kam lanë bashkë Kullar Qamili! Pa. Dhe shme ma qenë. Se, ala ta që më të mushë dhe bajku nuk na që të honë. Ne.
ziceai că, uite, stai la cei fete bune, apă, îmi cer cu 800 zic. Hai? Cu 800 zic, se tic ei mă tine. Pritë e zëtë rëzikun për hargjaj benzin me që u ty në gobës dë logikë. Po ata që kanë qenë me të po aty, të vinë e qopin shpime i zemën. Hajde për të vetë e mishë. Ja përësion e i mishit më i mirë që vëdër. Mishë special gjenë për të tekne. Mishë pullet, mishë vicit. Gjithmonë kam rrallë të nëllë, shtyhen ma, kam rrallë të është zakonëshme. Bura, grafë, minë, gjëni. Erdi një dit i vajzereni. Që të petri e thash bëjzimsh, du tha dy kosh pullet. Shumë mirë, ja lash dy kosh pullet. Ja tha, një mështjelë mirë, tha, se nuk kam qe dhe me bëha kosh. Interesant, eh? Dy kosh që ja lashën pulls, kishte që me i mështjelë mirë, mës me apo as kosh. Kosht e veta ishte dhe në picilak me apo asë kush. Hajde mish! Mish! Mish të pijet, këtë në mojë? Unë amorë zë pijet. Barbaç. A pa në me melon, ja dy vile mish. Me bajt rollin. Ka rollin që në temë. Me bajt rollin të tërsh. Bajt rollin, si e zakon. Tu nuk ka kërkush, ma nuk ka rollin. A po mi bajt dy vile mish, më zë pijet. Me bajt rollin, më tërsh. A për rështu, i të rështu, më i rollin. Shëmë të mori, mi bënd dy kile mishë. Ha? E kush të shau? Që t'ju, rrëve më dhe t'u. Njëta. Sa mirë mërë shefo, po ju rritet ju. Kush mëjnë? Roga. E pa mëjnë, më ne e rrisi i të. E? Zeta, zeta, tre a, zeta, fe. Përqin, e? Përqin. O shefo? Da. Po këtë aqe? E kam bli aqe. Po që gruja me bli aqe? Ja. Me lja qaqafata? Jo, mu, qaqafata. Në rejsa? Jo, mëjnë. Po për që duhet? Duhet që në polici. Në polici aqe? Po. Po pëse? Do në me zbabi qeshti. Thank you.
نه بس که آگم سن از گانی آسا بگویش کن گردی نه Yeah.
Thank you.
Tu sono me. Ah, avessi un cavallone. Vessi ci sono alcun muro. Ma i bubri fanno per lei roba. A scodra tra me. Credano per te un anno. Ma il bubur sat, nuca. Vei e hon, iare e vietr. Rindet mami, bohet te. Por si ti, nuk ka një tjetër, mori Shkodër në pëtje! Bravo, që më si në zaba, më ke për qatë shtavën, janë pozit për gra. Po kime dhe mundën, munda, kja këtore të atër, ka kja të varësit për gra, për neqin e për ka që mirë, të lutë, mundë, të lutë, zaba. Po si për në lovën e pozitë, Pra shqiptar, këto fesë që diti, gengë e tosë, malësi e qyteta, gjuhën duj, kur mos ta lini, mos ta lini, sa të jetë një, bërgju shqipe bota marë, kam u njoftë se shpisë të gjeni, kam u njoftë ju për shqiptar, tri manza, si kurse i, pra dhe pra, në edoni fisin, mali, bregu e malësia, Prej ja i gojët sot prorisin me gjutë vetën rovët Shqipnia. Monda, monda dhe kranja, në knasët për sërë. Moni që të si, se këta poezi i kjena përshmirë që i përshkim të arton i ka të shkinë. Parëmës, mund, parëmës, e me kranë, parëmës, parë. A dhe ti, ajde zef, në recitur dhe ti, a dhe ti ka recitur. Yeah.
shkaj që amarë provime e morin e universitetin. Bukurin e universitet vajtë e thash pafus pun. Orla këmë. Ba. Pa të vendesë e morë për. Thank you.
sağlık var. Para motorun durumu var. Şimdi bu ne kadar motor mu olur? Şaka bir şey olmuş. Şimdi daha sonra şimdi ne kadar var? Yani bak şimdi siz durmak durmak olmuş. Bu ne çok spektakon bir bir. Bravo. Bravo. Maalesef. I'm going to sit on the ground and I'm shoulder. But I feel a shake on shoulder. But I feel a shake on shoulder. And it's a good movie. Me shpirë nga zemra, suar, vesët e krishtineve, dhe të vitit rejtë. Njërë... Thank you.
kujtar e mërdis me pas kujtar për një në bashki. Për të dërëj edhe kujtar e në këmës pasërim. Se e kam një të zëshe edhe së tim. I shoha për një të marë edhe kam nësi të si të kam të mëzën. Si të mërgat, si së të një së malë, ma të mërgat, së më për e të më në nefë. Shpaza, ta kënë në finim. Në të mërgojë. Parëse, parëse se pasikës, edhe së në apërë, atë e të më një në të më. Frederik!
pas si va? Frédéric. A bourre? Ah. Tim, say my brother, Papa Shaman. Tim, you do what? See my sister, pass to Lusa Hadi Hari. You pass to Lusa Hadi Dresden. What's your mother do? Mother do the woman. But is your Pertinisa crab? Bring Puran a bull, eh? Say the bull, must be Babu de Grave. But you should die, get the joke. You should die, get it from Rapa, get it from Rapa, maybe prepare. You're prepared again, you. Thank you.
Një dytë me keni këzumë më si e shtë të zonë? Po me unë jam këzumë, për po tri me shti me burë. Se me në qëmë kohë gjithë mund? A disë jam muna. Kë e me kohë me bu për parësën, e me bo të në punë të shpisë. Me lo, me shpra, me gatumë, me ba me honë, me dorë me dhe, me të në punë, ti do t'i bashkë. Po pëse ku të me shku ti? Jo më zë me shku kërku, pa a di që amë ka doktori. Për me po të falinje normale. Pa. Duhet me lejnë 9 mujë rëgjim shtratit. 9 mujë rëgjim shtratit me dojnë këmi? Po. Je femna dhe sot e dini femna kotë. Qa dhe? Femna kotë. Ty meter femen u sdo femen kotë. Femna kotë, femna delikate. Nëna të më në kanë gënë femna. E që kanë nëna në të ujë? Nëna e me ko bërë 7 këmi. Me kemë. Me kemë, me barëm, me kemë. Nërë eme ka bërë 7.000, mërë dëmën me kësë porta kanë genë, sa nërë eme biciklet, dyshkun punë, takë e kanë kopë dhimët. Kopë shtetë biciklet e ndëroja, ka himërën më të rritët, ka limu, ka lënë aty, ka shkun punë, ka punu të dorë, ka orë, ka marë bicikletet, ka marë mu, ka shkun qmi, e ndërë ka menu, me bërë fmi në djetër. Përta Europjet. Për të qa sëndajë, sëndajë për demokratin, a i keni plëcu të më të pikat, sëndajë sa konsumojmë bukë, sa konsumojmë alkohol, sa konsumojmë seks. A dini ju se janë për 800 burra se këshëmoj mirë a seksi, a futbolu? E pra të 800 burra kanë thonë moj mirë është seksi se futbolu. Ju më thoni pse, po ju sjarajnë se seksi është mojë mirë se futboli. Seksi e mojë mirë se futboli, se në seks ke mundësi me përdojrë dhe durë. Ske nevoj me pritë vërshëllimin e gjyshtorit me fillu. Nuk duhet presesh 90 minuta mu gjvej. Nuk ke përshim të dërushëm mes dy pjesëve. Mu në shmu shlullë mas i ke shenu. Pinë dhe një gjonë u freskutë. Fushat ti përdore shpimër verë, s'ke nevoj me ujitë se pinë bari vetë. Unë në shpesil vetë, ku në kujnë të të nushë. Mënë pisha të figare, mas i keshë në unë. Nuk janë të nevojshëm tifozët. Luhet vetëm me i portë zakonishtë. Mënë shpilohen 2-3 neshje më rënë ditës. Me ta bazur të risk. Pa në dhe ndeshje në fushë punë. Kur për ndeshje në atër, s'ka nevoj për projektor. S'ke nevoj për albider. Kur je i dehën, unë është me që ndeshje në shtesë. Nuk është të këshilushme me në ruportët. Tre pikë që nuk merët vetëm në shtratë, për merët edhe në karikë, në zyrë, në veturë, në divanë. Këtë dush, nuk është të dërushme me bëllëneshën e klimit, nërëse për qenë bëllëdëmë, për qenë lëmenë. Nuk futën tifosat fush, s'ke nevoj me polici me majtë ramin. Porta s'ka për tjerë. Njëherë mui, je me kartot kësë. Nuk të lëmë këndërshari me shqitë neshën. Ha, si thoni, kush është më mirë, seksi apo futbolu? Të gjitha ta që në ndjekin në përmjet ekranin të televizionit të Rosafa, si dhe të gjithë shqiptarve, ku do që janë, ku do ku punojnë dhe jetojnë. Dëzuar! Nga buqeta e këndëve shkodrane të mrekullueshme, kemi zgjedhur një potpuri të cilën do ta sjellë zëri veçantë, i rrallë, i mrekullueshëm, i këngëtarit Adnan Bala. Një duar trokitje do doja edhe për orkestrën ndërruar grupin Diamant, në kaj të mëndjes të telefonuar. O
Yeah.
Секретът ми е мой, пара.
Bravo! Thank you.
A ka mundësi një tur drugite për ta artistat të tërë. Zua! Thank you.
Bërë ma kamra, te shtërë me vazhdu të bërë që e vitorë, pa